Ja dhe babi këtu peshkatari, ku po kap peshkun, ka kapur tre peshqi, hajde me neve t'i shikojmë. Ja ku janë dhe peshqit. Mani gazetari. Shikoni sa të bukur. Njëri është si pure madhe. Njëri nuk e di se çfarë është. Edhe njëri... Ja t'ja tregojmë këtu. Duke si nga vratë. Ja, kjo është koce madhe. Po, ja. Këtë tjetëri është qefu. Qefu, Qefu. Edhe koce vogël. Oh! Ere, mistreci. Doli mistreci? Këtë tjetëri Arjo, me shikojnë dhe gjenë në kovë. Në kovë. Në ma të kunë të bukë. E Sara të bukur janë? Kush i kapi ata? I kapi babi. Tani babi po vuan. Tani babi po vuan mbase mund të kapi edhe ndonjë peshk tjetër. Tani ndark presin ta ja. Se tani ndark edhe hajnë ata se nuk është edhe aq i turbulltuar edhe hajnë tani. Ky peshku i qo cipura e madhe si kur pëngor, kurse këta dy peshkit e tjerë mirë që e nka. Miru pafshin.